do të kemi në lidhje Skype një lojtar që i mungon kampionatit, Lorenz Trashi. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Nga Kuvajti. Po. Partizani nuk e pas keni harruar me sa po shoh. Atë fanellën e kuqe mbrapa? Ajo është bluzja e kontarës, kurse bluzën e Partizanit e kam këtu. Okej. Shumë bukur. Mirë. Si e njerë me shëndet? Mirë, falenderit, mirë. Okej. Kampionatin e keni ndjekur? Po, sigurisht që e kam ndjekur, nuk mund të rritë do të pa ndjekur, nuk mund të rritë do të pa ndjekur Partizanin, edhe kam par një jetësurit mirë të Partizanin, dërë tani. Si duket këtë vit, se pam që ishte edhe në vëndin e parë, këtë javë? Falë edhe një, nuk e të gjohë? Si të duket këtë vit që është në vit të parë, Partizani, në vënd të parë? Në të drejtën, parë se të thonë dhe kampionatit, gjithë mendonin që Partizani nuk do ishte asë të 4 vëndet ose 5 vëndet e para, duke parë që ju gëllua dhe me kapë. Por që shofë që dora e trajnjerit Daja duket dukshëm dhe ka bërë një ekip shumë mirë, dhe kam parë që ka ndryshuar disa rolet letarve, si roli partit, është një rol të ri që nuk e ka bërë në parë dhe duke që është përshtatë shumë. Duke dore të rënjërit dhe me thëmë drejtë kam shumë besim që kjo ekip dhe esi shumë. Ty të befasoj kjo gjë apo e prisjen në fakt? Jo, me thëmë drejtën duke par organikën e ekipit që po ata futbolist janë akoma, nuk është se ka bërë merkato, po janë ata futbolist që kanë dalë kampion, po përse 80% e ekipit është, nuk është se në befason e prisjen.